Vazhdimi i seancës përcaktohet nga kryesuesi i seancës konstituive, e cila ka filluar, por përfundon atëherë kur zgjedhet kryetari dhe pesë nënkryetarët. Aty do ta ketë një nënkryetar Lëvizja Vetëvendosje, një PDK, një LDK, një do të jetë i pakicave joserbe dhe një i pakicës serbe. Pra, atëherë përmbyllet detyra e kryesuesit aktual, që është Avni Dehari, si deputeti më i moshuar edhe në legjislaturën e 11. Për mua, të gjitha çështjet janë të dorës së dytë ose të tretë, krahasuar me marrëveshjen që na duhet. Prandaj, edhe nëse bëhen aksione të këtilla kundër meje, unë nuk jam këtu për veten time. Unë jam këtu për Republikën e Kosovës. Dhe kërkoj që edhe të tjerët të ulemi bashkë dhe për Republikën e Kosovës të bëjmë marrëveshje. Nëse gjuajtja me vezë dhe goditja e sakos dhe pantollonave të kryeministrit nga vezët që i hedh një deputete, është çmimi që unë duhet ta paguaj në mënyrë që ata të ulen dhe të bisedojmë bashkë e të dialogojmë, jam i lumtur ta paguaj këtë çmim. Vetëm le të vijnë në takim. Vetëm le të ulemi, le të bashkëbisedojmë. Unë nuk ankohem që ata hedhin vezë. Unë ankohem që ata s'duan të takohen.